Ja ku jemi tek mësimi 7. A ju besohet? Më pëlqen shumë të flas me ju. E di që vetëm unë po flas, por fytyrat tuaja janë të mrekullueshme. E shprehni qartë. Por titulli i këtij mësimi është Toleranca e vërteta dhe dashuria. Dhe mbase ky do të jetë mësimi im i preferuar. Po përsa i përket eliminimit të kryptonitit, këto tre fjalë janë fjalët që duhet të shqyrtojmë. Toleranca, e vërteta dhe dashuria. Mirë, atëherë në fillim fare, duhet të shkoj të kisha e Tiatirës. Në fakt jo të kisha, por të mesazhi Jezusit për kishën e Tiatirës. Mirë, ju e dini se të klibri zbulesës kemi 7 kishat azis. Dhe Jezusi u jep mesazhi atyre. Por, nëse këto mesazhe që ai tha, blenin vetëm për ato kisha historike, nuk do të ishin përfshirë kur në shkrim. Përse? Sepse vlejnë vetëm për to. Fakti që ato gjende në shkrim do të thotë që janë një zbatim profetik, që do të thotë vlejnë edhe për nesot. Gjë e parë që duhet të vë në dukje është që Jezusi nuk po flet, nuk është për qytetin e Tiatirës, por me kishën e Tiatirës. Dhe tani shikoni, ai e hap, dhe më lejoni të them diçka. Do ta personalizoj dhe do të them se ai na drejtohet neve. Në rregull? A mund ta bëj këtë? E pra, do të flas për këtë në kohën e tashme, sepse ajo vlen për tani. Mirë, ai thot, unë i njoh veprat e tua. Pra ky është Jezusi që po flet, e qartë? Unë i njoh veprat e tua dhe dashurinë, qërbesën, besimin, durimin tënd, veprat e tua. Edhe të pastajmet, se janë më të shumta se të parat. Kaq dhe është e manitshme. Cila është ajo gjë që hiqet e para nga shërbimi kur shërbimi fillon zbrapsjen? Është dashuria e Perëndisë. Po të shihni kishën e Efesit, ajo thot, keni lënë dashurinë tuaj të parë apo jo? Jo kësaj kishe, jo kishës sonë. Ne jemi të fortë dhe me dashuri. Jo vetëm që jemi të fortë dhe me dashuri, por shërbesa jonë është e fortë, besimi ynë është i fortë, durimi dhe qëndresa tona. Në fakt, më lejoni të shkoj një hap më tutje. Ne kemi përmirësim të vazhdueshëm në të gjitha këto drejtime. Cili pastor nuk do që Jezusi të thotë këtë gjë për kishën e tij? Unë mendoj sa mirë. Ky është Jezusi. Ai thotë që po përmirësohemi çdo ditë. Pra është e qartë që kjo është një kishë mirë e fortë që rritet. Ata i shërbejnë komunitetit e duan komunitetin apo jo? Por tani shikoni se çfarë thotë në vijim. Duhet të sigurohemi se jemi në një mendje. Kjo nuk është një kishë mirëmbajtje. Kjo është kishë që rritet apo jo? Më pas lavdrimi i Jezusit kthehet papritmas në kritik. Ai thotë, por kam disa gjëra kundër teje. Sepse ti e lejon gruan Jezabel, që e quan veten profetesh, të mësoj dhe ti mashtroj shërbëtorët e mi, të kurvërojnë dhe të hanë gjërat të flijuara idhujve. Së pari, se emri Jezabel? Sepse duhet ta kuptoni që këto kisha, kishte shumë qifut. A do t'ja vinte njëri emri fëmijës Jezabel, pasi të lexonte e para dhe e dytë mbretërve? E kuptoni? Pra, Unë nuk besoj se kjo është një grua historike me këtë emrin Jezabel. Ka edhe një arsye tjetër përse unë kam këtë bindje. Unë besoj se edhe përkthyesit e Biblës e besonin këtë gjë. Arsyeja është sepse ai thotë Jezabel. Atëherë marrim shembull djalin tim të madh Alekun, që gjithnjë bën shaka apo jo. Nëse them Aleku, ai është ai komediani. Nuk po them se emri i tij është komedian, por po them se është komedian i madh. Pra Jezusi po thot ajo Jezabela. Me fjalë të tjera ai po thot se tipi i saj ngjason me atë të Jezabelës, tek e para dhe e dytë mbretërve. Apo më ndiqni? Atëherë le të flasim për Jezabelën e parë e dytë mbretërve. Nëse e kanë të njëjtin tip. E qartë? Pra Jezabela e parë e dytë mbretërve. Ajo ishte mbretëresha e idhujtarisë. Ajo e përhapte atë dhe ndikimi i saj ishte aq i fortë sa që gjithë Izraeli ishte shushatur. Vetëm një njeri e kundështonte atë dhe emri i tij ishte Elia, por edhe ai ambathi të shpëtonte jetën përballë saj. Por i bëri ballë profetëve të saj, dhe ju e dini se kush ishin profetët e saj. Ishin profetët që i mbante ajo me rrok, ishin mediat e botës, ata ishin, a të vazhdojmë tepër? Pra kur Elia përballet me kombin, thot, a do t'i shërbeni Perëndis? Deri kur do të lëkundeni midis dy mendimeve? Nëse Zoti është Perëndia, shkoni pas ti, por në qoftë se përkundra si Bali, kini parasysh, Bali është idhull. Çfarë mendoni kur dëgjoni fjalën idhull? Mëkat me dashje. Atëherë ndiqni atë. Populli nuk thas një fjalë, pat? Pra Elia duhet të përballej me ta. Pra ne duhet të bëjmë këtë pyetje. Le të kthehemi te kisha e Tiatirës. A janë antarët e kësaj kishe që po rriten në dashuri, po rriten në shërbim dhe besim?
apo kryen ata imoralitet seksual dhe po han ushqime që i sakrifikojnë idhujve? Nuk e besoj këtë. Arsyeja pse nuk e besoj është sepse pali nuk e dënon ngrënien e ushqimit të sakrifikuar për idhujt. Nëse lexoni e parë Korintasve 8, Romakëve 14, ai thotë: "Nëse bëhet me besim, apo jo?" Pra pse duhet të dënoj Jezusi një gjë që pali e lejon në shkrime, ju dhe hequr nga fryma e Perëndisë, apo jo? Po të shikoni shumicën e komentarëve, ato shprehin se nuk besojnë se aty nxitej imoraliteti seksual dhe të tilla gjëra. Por kishte i dhujtari të mëkatit me dashi. E qartë? Tani, ja se ku duhet të dalë. Asnjë nga këto nuk ka rëndësi. A dini se çfarë ka vërtet rëndësi? Fokusi kritikës së Jezusit këtu është veprimi, apo më mirë mos veprimi i kësaj kishe, ndaj mëkatit me dashi, apo i dhujtarisë. Sepse shikoni pa këtu. A i thotë, por kam disa gjëra kundër teje, sepse ti e lejon. E pra, kjo fjala e lejon, do të thotë se e lejoni, e pranoni. Në rregull, ose e kundërta nuk e ndaloni, apo nuk e ndërprisni. Ju nuk e parandaloni. Qartë? Pra, Jezusi nuk merret me korrigjimin e këtyre shkelcëve. Le ta zëm se mbase në kishën e Tiatirës ishte një grua e vërtet që kishte ndikim dhe kishte disa përkras. Ai nuk merret me atë dhe shkelcit e saj. Ai po merret me mosveprimin e kishës. Ju po e toleroni këtë. Ju nuk po i tërishni vëmendjen. E qartë? Sepse shikoni se çfarë thot Jezusi. I dhash kohë që të pendohet për kurvërinë e saj, por ai nuk u pendua. Pra është qartë që ka patur edhe para lajmërimet të mëparshme, por ata nuk i kishin dëgjuar. Por tani i përballet me kishën që kishte toleruar atë, apo jo? Atëherë, me siguri kësaj kishe i pëlqejnë mësime nxitëse, lartësuese. Nuk duan mësime për ndreshje apo para lajmërim. Apo më ndihni? Pra, është një gjë e tillë, nëse je në një ndërtesë ku bie zjarri. Çfarë do të bësh po ti jesh në një ndërtesë ku bie zjarri dhe njerëzit janë duke fjetur ndërkohë? Zgjohuni, dilni jashtë. O Zoti i Madh, nxirrini nga ndërtesa, apo jo? Mirë. E dini që Juda, apostulli Jud, ishte në një situatë të tillë? Juda tha: "Të dashur, pasi vë çdo kujdes, t'ju shkruaj për shërbesën e përbashkët." A i donde të përmente gjërat pozitive të shpëtimit. Pata nevojt ju shkrua juve dhe të bëj thirje të luftoni për besimin që u që transmituar shenjtorve një herë për gjithmonë, sepse hymë fshërazi disa njerës ishin shënuar që moti për këtë dënim, dhe pa bes që kthejnë hirin e Perëndis sonë në shturje dhe mohojnë të vetmin Zotri Perëndi, të Zotin ton Jezus Krisht. Pra djema, kjo është situata. Juda donte të shkruante për qellin, donte të shkruante për të qenit lajmitar Jezusit, për bekimin e mrekullueshëm të urtësisë që vjen kur ndjek Jezusin, për fuqinë shëruese të Perëndisë, por thot nuk munda. Dhe është më rëndësishme që t'ju paralajmëroj për njerëzit që kanë kthyer irin e Perëndisë në licencë moraliteti. Sepse kishte njerëz që predikonin një hir lejues dhe jo një hir fuqizues. E njëjta gjë po ndodhte në Tiatir, dhe Juda thot: "Hey, duhet të jem një baba i vërtet dhe t'ju paralajmëroj për këtë gjë." Dhe më lejonit ju them se e kuptoj dilemën e ti. E kuptoj shqetësimin e ti. E dini, ka pasur raste kur ka menduar, do të shkruaj një libër për diçka pozitive dhe lartësuese, dhe inkurajuese. Sepse kush nuk e do inkurajimin, dhe inkurajimi është pjesë e ungjillit, mos më keq kuptoni, mirë? Nxitja, ndërtimi, ngushëllimi, apo jo? Të gjithë ne kemi nevojë për nxitje, asnjëri nuk kurrejtohet, apo jo? Por nuk mund të predikosh të gjithë këshillën e Perëndis vetëm duke nxitur. Dhe ne si kish nuk po vepronim ndryshe. Nuk po silleshim ndryshe nga Tiatira, dhe fryma e shenjtë më tregoi jemi futur në rrjedhën e Tiatirës. Besimi ynë po shtohet, dashuria ynë po rritet, shërbimi ynë po shtohet, por nuk po përballemi me atë që i përfshin njerëzit në situata të idhujtarisë me një Jezus të rem. A e kuptoni këtë gjë? Ka një fjalë të urtë. Një fjalë e urtë e vjetër latine thotë: heshtja miraton. Ai duhet të kishte folur kur pati rastin. Kur bëhet fjalë për drejtuesin, më lejoni t'ju themi gjë. Heshtja thot diçka. Ajo thot: "Ajo që ti po bën është në rregull. Vazhdo bëje." Jezusi thot me qartësi se ata që besojnë mësimet e saj të rreme do të vuajnë shumë nëse nuk pendohen. Duhet të them, është një gjë serioze sepse ai nuk po i drejtohet qytetit të Tiatirës. Po flet me kishën.
Tani pyetja që duhet të bëjmë është, çfarë fshihet pas gjithë kësaj tolerance? Pse kjo kish? Pse këta njerëz të cilëve ju do u shkruan, pse po e tolerojnë këtë? Pse nuk përballen me të? Për fajt të kuptimit të gabuar në lidhje me dashurinë e vërtetë. Ky është shkaku për këtë. Po të shihni Efesianëve kapitulli 4, aty thuhet qartë. E keni në Bibël. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër, kliko te cloudlibrary.org. Pali thot që të mos jemi më foshnja, të hedhur andej këtej dhe të çuar aty këtu nga çdo erë doktrinës, nëpërmjet mashtrimit të njerëzve dhe dinakrisë të tyre që me dredhi të çojnë në gabim. Më lejoni t'i themi gjë. Mësimet e rreme ngjajnë aq shumë me të vërtetën. Por kanë dinakri. Por shikoni me kujdes se çfarë thot Pali këtu. Ky është kundërvështrimi. Duke thënë të vërtetën me dashuri, të rritemi në çdo gjë drejt atij që është kreu Krishti. Atëherë, mësimet e rreme mund të ngatrohen lehtë me të vërtetën. Cila është forca që e lufton këtë gjë? Është të flasësh jo vetëm të vërtetën, por ta thuash të vërtetën me dashuri. Nëse thua të vërtetën, përfundon në legalizëm. Por nëse flet vetëm me dashuri, do të përfundosh në çmenduri. Po kur e thua të vërtetën me dashuri, do të kesh mbrojtjen e duhur që na mban. Pra Pali për këtë arsye i thot kishës në Korint, më duket se sa më shumë ju dua, aq më shumë nuk më doni, sepse korintasit nuk donin të dëgjonin kritika, nuk ju pëlqenin. Ata donin të dëgjonin fjalë nxitëse, vetëm fjalë nxitëse. Le të jemi të sinqertë, mirë, do ta lexoj drejt e nga shkrimet e mia. Ne duhet të frenohemi për të mos thënë disa të vërteta shpirtërore, për shkak se mendohet se ato nuk i përkasin asaj dashurie që dëshirojmë aq forcë. Të vërtetat që ne shmangim bëjnë që njerëzit të mos mbeten në gjendjen që janë, por të bëjnë një ndryshim të stilit të jetës. Ne shohim thirrjen për pendim për burrat dhe gratë si një mungesë dëmshurie, butësie, mirësie dhe dashurie. Por mendoni këtë video që ka përgatitur skuadra jonë. Ej, vla, shiko pak. Një labradudo. Çfarë? Po, atje poshtë. Oh, më pëlqejnë racat e mira. Të mirë janë? Po, gjysmë më labra, gjysmë më mudull. Prit, çfarë? E pa besuash më po. Mudull? Jo, kjo s'ka kuptim fare? Jo, shumë kuptim. Një mudull. Mos është devi e koni dhe i? Besoj se po. Çfarë kërkon ai këtu lart? Me siguri po shijon panoramën. Prit, asë është i verbrej? Duhet a paralajmërojmë. Ej, ej, Devi! O, vla! Shë qaj tu bë? Së mund të komandosh ti Devin qëfar të bëj? Pse? Je gjë i verber. Jo. Atëherë ti nuk e disë të qëfar për përjeton Devi. Se kupton do të atë më plak. Lëre aty, së është për bukuri. Po shikoj se rëshkiti. Amon, mirë. Ti do ta kritikosh që rëshkiti? Të gjithë rëshkasin një herë, herë pas herë. S'është problemi se rëshkiti, po nuk duaj që të bjerë në shkëmbi. Jo, mirë, dëgjoj. Ajo që mendoj se duhet të bësh tani është ta duash. Dhe të mos i vësh në dukje atë që ai po bën. Ka shumë lidhje me çdo gjë, dëgjon. Shiko. Po ti vësh në dukje dobësitë e tij. Ai s'do të ndiej dashurinë, s'do të ndiej ti pranë. Po mendojmë që ai mos bjerë në shkëmbi. A i s'pëndalon fare. Ej, Devi! Nuk mund ta, mos fol. Nëse flet kundër njerëzve të verbër, shumë të tjerë do të mbrikosen me ty. Shumë njerëz nuk do të pëlqejnë. Gjithashtu. Po sikur ai të mos na ketë më qejf. A e ke menduar këtë gjë? Devi do të vdes. Duhet të them. Jo. Devi. Ka njerëj aty? Po. Ej, Dave, si po kalon, mirë, jam qoku i shkollës, Charlie. Ej, që kemi, Charlie? Po shon se këtë do ta bëjmë për të mirën e Dave-it. Masa mund të më ndimosh pak. Më duket se tani kam humbur rrugën. Mund të më thuash nëse jam në rrugën e dur? Në basa e ka humbur rrugën.
Këtë drejtë. Duhet ta inkurajojmë pak. Po, po. Ej, mirë, Dave. Dave, e di, jerë në regullë plak. E di, më bëjë qefi që paske dalë këtë plako. Jam krenar për ty që po shëti dhe ti këtë. Faleminderit, Mik. Tha se jam në rrugën e duhur. Ka për ta kuptuar vetë. Duhet ta duam pavarësisht problemit. Po, jerë në regullë, Mik. Dave, çfarë po bën? Çfarë? Po bie? Dave? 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 Mirë, besoj se kjo ishte e qartë. Le të flasim se cili është zbatimi kësaj sot. Mirë, e pra. Këtu kemi Davin, është i verbër. Dhe po shkon drejt shkëmbit. Vdekje së sigurt. Dhe vetmja gjë që i intereson Charlie është të sigurohet që hapat e tij të fundit janë të rehatshme. E dini kur ne, kur jemi në kishë dhe na intereson të themi vetëm fjalë pozitive dhe nxitse? Hey, duam që kjo të jetë dita më e mirë e jetës suaj. Hey, duam që ta shijoni jetën. Dhe vetëm kaq themi. Puna është se shumë njerëz po i lëm të shkojnë drejt gërminës dhe ne po ua bëjmë jetën pak më të rehatshme. Dhe dini, në thelb, ne nuk i duam me të vërtetë këta njerëz. Dhe ajo që është më e trisht, që kur arrim t'i duam njerëzit, kjo lexohet si një gjë urryer apo fanatizëm. Kur në të vërtetë ne po mundohemi t'i shpëtojmë nga vdekja e sigurt. Duhet të them, arsyeja që nuk veprojmë kështu është sepse sipas nesh jetë gjatësia 70 apo 80 vite. Ky është këndvështrimi ynë. Shumë të krishterë në Perëndim llogarisin jetën për 70 apo 80 vite. Është si tek ky shembull. Nëse shkoj në një koktej dasme, dasma mbaron, aty kanë një tavolinë të mbushur me ëmëlsira. Nëse kam jetë vetëm me një ditë, çfarë do të bëj? Do të haç çdo ëmëlsirë që ndodhet mbi tavolinë apo jo? Por nëse kam 6 muaj jetë, do të haj një ose asnjë nga ëmëlsirat. Pse? Sepse nuk dua që të nesërmen të kem dhime stomaku. Nuk dua të shtoj 5 kile në javë. Dhe nuk dua që në vazhdim shëndeti im të dëmtohet, apo jo? Pra, njerëzit do të më përndjekin. Do të thonë, pa pra bevir, shijoj jetën. Jo, s'është të shijosh jetën, është të shijosh ditën. Dhe kjo është ajo që bëjmë edhe ne. Ne argumentojmë, ne themi, hej, ti nuk e di se çfarë po përjeton ai. Ti nuk e di të kaluarën e tij. Prisni pak. Do të lëm pa u thënë njerëzve të vërtetën? Që të mos na shohin si fanatik apo të urryer? A e shikoni, a e kuptoni? Ka një ferë të vërtet. Ka një ferë të vërtet. Jezusi flet për të, Pali flet për të, Gjoni flet për të. E pra, shikoni këto vargje. Gjoni thot, dhe do të mundohen ditë e natë në jetë e jetëve. E kuptoni, shikoni këtë tek Mateu, Jezusi thot, dhe ata do të shkojnë në mundim të përjetëshëm. Dhe ky është një ndëshkim që nuk përfundon kurrën e kurrës së kurrës. E përjetëshme do të thot në përjetësi. Ata do të ndëshkohen me shkatërim të përjetshëm lërë nga fytyra e Zotit dhe nga lavdia e forcës së Tij. Ky është dënimi vërtet i ferit, mungesa e gjithë dritës, mungesa e pranisë së Zotit. Perëndia nuk e krijoi ferin për njeriu. Ai e krijoi për djallin dhe ëngjët e tij. Dhe djalli mashtroi Adamin. Jezusi erdhi na shpëtoi. Dhe tani ne duam që të gjithë të jenë të lumtur dhe ta shijojnë këtë jetë 70 apo 80 vite, kur Jakobi thotë se kjo jetë është një avull krahasuar me përjetësinë. Kjo është një zero krahasuar me përjetësinë. Dhe ja si qëndron puna. Çfarë është dashuria e vërtetë? Çfarë është ajo? E pare Gjonit 4:8 thot, Perëndia është dashuri. Pa dëgjojni, Perëndia është dashuri. Jo ai ka dashuri, ai është dashuri, është thelbi i dashurisë. Po ne të krijuarit, a duhet i themi krijuesit se si është? A e kufizojmë atë? Jo, ne lejojmë atë të përkufizoj dashurinë. E sakt? Po lutesha, dhe po shëtitja në bregdet, një bregdet shumë i bukur. Dhe ishte herët në mëngjes dhe fryma e shenjtë më tha, ai tha bir, kisha është fokusuar tek aspektet anësore të dashurisë dhe jo tek thelbi i dashurisë. Më lejoni t'ju shpjegoj ashtu siç më tha edhe mua në breg të detit. Ta zëm se kam një fëmijë të vogël dhe dua t'i mësoj një fëmijë ndryshimin nëpërmjet një burri dhe një gruaje. E shoh atë fëmijë dhe i them, burri ka dy sy, burri ka një hund, burri ka dy vesh, burri ka flok, burri ka dy duar, burri ka dy krah, burri ka dy këmb. E dini se çfarë mund të bëj fëmia? Të shoh një grua dhe të thot, ja ku është një burr. Pse? Sepse nuk i kam dhënë pika dalluese nëpërmjet burrit dhe gruas. Faktin që një grua ka gjoks dhe një sistem riprodhues që ndryshon nga i burrit, apo jo? Nuk i kam përkufizuar dallimet nëpërmjet një burri dhe një gruaje, apo jo? Apo jo?
Perëndia thot, ju flisni për gjërat anësore. Dashuria është e mirë, edhe bota ka dashuri të mirë. Dashuria është e duruar. E po edhe në botë ka njerëz të duruar që ne i pëlqejmë. Apo më ndiqni, ata marr listën me radhë. Po ja ku qëndron veçoria dalluese nëpërmjet dashurisë së botës dhe dashurisë së Perëndisë. E pare Gjonit 5:3. Sepse kjo është, shikoni pak, kjo është dashuria e Perëndisë. E qartë? Pra nuk thot që dashuria është e mirë, dashuria është e duruar. Kjo është dashuria e Perëndisë që ne të mbajmë urdhërimet e Tij. Në rregull? Nëse këtë e humbët, shikoni e 2 Gjonit kapitulli 6. Dhe kjo është dashuria që të ecim sipas urdhërimeve të Tij. Nëse as kjo nuk mjafton, do të lë Jezusin t'ju sqaroj, dakord? Shikoni se çfarë thot Jezusi. Ai thot: "Kush?" Këto janë fjalët që gjenden në Bibël, të thëna nga goja e Jezusit. Kush ka urdhërimet e mia, jo sugjerimet e mia, dhe i mban, është ai që më do. Pra, ne jemi të fokusuar tek pikat anësore, dhe jo dallimi i vërtet midis dashurisë së Perëndisë dhe dashurisë që gjendet në këtë botë. Pra, nëse jam i mirë, i duruar, i but, jo xhelos, jo i paedukat, jo krenar, jo mendjemadh, jo nevrik, jo që dua të dalë imja, por shoh pornografi rregullisht, bëj thashë theme rregullisht, jetoj në mëkat me dashje për të cilin jam në djeni, a është dashuri kjo? Jo. Por dashuria e vërtet është mirësi, durim, të mos jesh i pasjellshëm, por duke bërë këtë gjë ne zbatojmë urdhërimet e Jezusit. Pra me fjalë të tjera, unë mund të zbatoj, ja ta shohim edhe në këtë kënd vështrim, unë mund të mbaj të gjithë urdhërimet e Jezusit, por jam i pasjellshëm me njerëzit, pra nuk po i zbatoj me të vërtet urdhërimet e Jezusit. Nuk jam i duruar me njerëzit. As kjo nuk është dashuri. Dashuri është një paketë e tërë. Nuk mund të marrësh organet riprodhuese të burrit dhe të gruas dhe të thuash ja ku është burri. Është një paketë e plot. Kur ecim me të vërtet me dashurinë e Perëndisë, unë jam i duruar. Nuk jam krenar, nuk jam mendjemadh, nuk jam arrogant, nuk jam hund përpjet. Besoj më të mirën për çdo person, por zbatoj urdhërimet e Tij. Pra, kjo është arsyeja pse Pali thot Timoteut. Dhe këto janë disa nga fjalët më të fundit që shkroi Pali sa ishte gjallë. Prediko fjalën, ngul këmbë, me kohë e pa kohë. Të jesh kurdo erë gati dhe në pritje. Nuk ishte koha e durë, ndaj Charlie nuk e la shokun e tij, ta pengonte Davin që po binte nga shkëmbi. Ai nuk donte konfliktin. Qofte leverdishme apo jo leverdishme, qofte mirëpritur apo jo mirëpritur. Ti si predikues i fjalës, duhet ju tregosh njerëzve se ku gabojnë në jetën e tyre. Këto janë disa nga fjalët e fundit që Pali i shkroi një lajmëtari të ri me emrin Timote. Dashuria e vërtet ka gjithnjë të bashkangjitur të vërtetën. Dashuria pa të vërtetën e fjalës së Perëndisë nuk është aspak dashuri, është një falsitet. Dhe sot në botën tonë, në shoqërinë tonë, ne po i largohemi aspektit të së vërtetës dhe kemi një dashuri të rreme që nuk është aspak dashuria e Perëndisë. Dhe vetëm ky këtu mjafton si motivim për të krijuar një Jezus të rrem. Shihemi në mësimin e ardhshëm.